E kemi një misafir këtu në studio, ku pare se me fëtu në studio me, me bo pak mua bet, e kemi përgatit një video. Amo, kjo misafir interesant, mara, që, e, po. luan film shumë në, në Zvicër, në Gjermani, është, po. pra i është futur... E, në, në botën e aktrimit. Në botën e aktrimit. I është futur seriosisht, po. pra dhe më thonë i është futur botës aktrimit edhe, edhe po bo një punë Interesante, duke e, qenë pjesë e shumë filmave zvizrën dhe Gjermani. Po, edhe në Gjermani ka marë pjesë me filma dhe seriale që janë shumë të njoftën. Edhe sonde kemi vendosur të promovojmë në Volqip Show me milionat sushaurë. Ky djallë quët Artan Morina, aktor në diasporë. Pra shikoni dashur shqiptarët e mi, ku do që jeni? Shqiptarët tanë kanë arritur janë ambasador të vendet tona një tona një farforme kemi Shqiptarë deri të flasim për Zvicrën konkretisht deri në parlamentin federal zviceran të futur brenda. Kemi Shqiptarë që janë në polici, në strukturat ndryshme, në, në mjekësi, në strukturat ndryshme, në, në sektorët më të rëndësishme të administrative të Zvicrës. Kemi Shqiptarë që janë në kinematë e Zvicrës, Gjermanis. E sot Artan Morina ka ardhur për na të na treguar jetën e tij, fillimet e tij, zhvillimet e tij, sukseset e tij, por përpara se ta ftojmë Artan Morinën, të shikojmë pak nga pjesë e filmove ti, të shofim për qëfar bëhet fjallë, të adini edhe ju pak më sakë se për këpë flasim. Ja ku e keni spotin e Artan Morinës. <plosim> Eftojmë pa unë burko dhe me duartë rogitje, Artan Morina! Artan, mirë se erdhe në Full Shqip Show. Mirë se ju gjitha, falim nërët. Mirë se erdhe Artan Morina prej Kumanove. Po, Prej Kumanove. Pse je prej Kumanove Artan ti? <laughs> që ti kam lind. Që tu ke lind. Po. Pra, veç prej ku lind, do të më thon jo. no, se ia? Jo. Na sta jo. Se këtu do më zgjidh, do më sharu këtë muhabet për tirt. <laughs> Tashi un kam Marashi ka lind në Zvicër, a Zvicra na është shqiptar? Jo, shqiptar është. E ti pse je Kumanovës kurse babën e pas kët Kosovës? Po she, Komarova nuk jone shqiptarve. Ë? Eh? Komarova për mua është shqiptare. Jo, <laughs> për lodh. Ja, okay, në rregull, unë s'kam djallë kundra Komarovës, është pjesë e shqiptarva, është ajo apo. Po. Fëm... Babën e kam të Kosovës, domethënë. Ë. Ë, amo, është pak më arshu origjina, a fillon këtu ka është baba, jo nona. Baba. Zakonisht ashtu çu shë komsonë, shumë të njerëzve thojnë nga vendi, sh... nga është baba. Për. Nga është baba, pra, këtu është po ty ta pas Komarona nona, ti më me nonën kur të lidhën. Ha? Ka ndryshu koha ma. A të mërtit? ka më ndohër e dhe... Ka më ndohër Bukur, uh, Artan, mirës e dhe në Full Ship Show. Mirës të gjitha. Thot um, do flasim pak për jetën tënde, edhe private, por edhe artistike, pasi kemi shumë për të folër duket. ke arritur disa hapa më vështërësi. Po. Ha? Shumë, te për vështirë. Te për vështirë. Po. <laughs> Çfarë do të thotë kjo tepër vështirë? Si kanë nisur karriera jote? Ëh dhe përpara se më ta tregu pak se si kanë nisur dhe ku kanë qenë vështësitë tua më të mëdha. Më për vesh emrit Artan Morina një prezantim të shkurtër, më të gjerr për veten tënde. Më prezanto veten. Po. po. Artan Morina, ëh e nga Kosova, i lindur në Kumanov. <laughs> ha, ma përmirësoj, ja, ma përmirësoj të fi, ja. Okay. E, jam 35 vjetë. Ok. E, kam marrë dhe moshën 5 vjetës në Zvicër. 5 vjetësare? Po. Ok. E, jam rritë këto. Mhm. Mm edhe si shumë, po thamë, gjeneratës teme, mm -hmm. andrët janë konë fantazi, nuk kemi, nuk kemi guzu me andru për... Mm -hmm. e, për fantazia që ke pas. Çashtu, profesione, mm -hmm. domethënë që janë kom jashtë jashtë jasht shkollimit që ke mund të bëj. Ëm um, kur fillon 5 uh, vjeçar, a e mban mend kur ke ardhur 5 vjeç, mban mend diçka nga mosha apo s'mban mend edhe ja. nuk mban mend. 5 ja. vjeçar s'mban asgjë jo Jo, ja. nuk mban mend. Nuk pra. mban mend. Ja. Okej. Okay. Për cilën mosh fillon këto fantaziat që thuti? Fantaziat uh, kanë filluar shumë shumë herë, se si fëmijë, domethënë, Ballkan që rrit, nuk kemi pas, nuk kemi nuk emi, nuk kemi pas kushte që me pas lodra për mu mor me siksa domethën jemi mor me fantazmat e tona dhe shqiptarët tash e njohin që luajn teze, që thonë mbledhen atje dhe fantazojnë fëmijët edhe bëjnë si lloj teatri. E, unë aty e kam vërej që... <laughs> që, thoyshin, më kopë, që më më luin tezër, shumë e ndërëzatë Që është të i thojshin... Që është të i thojshin... Që është të i thojshin... Aty e kam vërej që, që e bëjnë shumë me qefë këtë, kët punë. Edhe kur ja kam fillu shkollës, normal, kam shiku filmë, po për mu kërë nuk ka konë um, opcion që me të vërtet unë e me hynë qyshën këtë biznis edhe me mujtë me aktru vetë. Kjo ka orë te për mundë, unë moshën hemen 20 vjeqartë, unë e ja pa të fillu që... 20 vjeqartë ka orë arsh... Ideja? Ku ma ka kap që, ej, mund është me bong, nuk është t'i shka, aktorët janë njerës sikur ti që nuk është t'a ka mund edhe ti mu fut në këtë biznis. Okay. Ati herë në parë kam fillu për me me provu edhe... Me, me pra provu. 20 vjeqarë ka kjo ideja, artan, apo jo? Për me por, provu, konkretisht, konkretisht apilu, 20 vjeqarë. Dhe po, në morsh 20 vjeqarë, vje mors, vje qëfar fantazia është ke pas? Qëfar ideja është ke pas? Fantazia e konë gjithmonë e njejta. Po, e njejta gjithmonë? Po, e njejta e konë, po atë herën e parë kur e kam thënë këtë temë që kam qef me me, me kry shkollën e aktrimit. Mm -hmm. Normal prind uh, kanë reagu jo siç e kam dashur, mm -hmm. po patëm thonë na nuk e kemi lënë shtëpinë që ti më bëu aktor, po shko kryen në shkollë të hajrit, mm -hmm. edhe tani bën ça dush. A po. Ashtu akoma. Do tani si e regjistru në shkollën e aktrimit, mm -hmm. po ja, ki po tjetër profesion. Ja, tona pa na fillu në shkollë për nxyrje, të menaxhim mm -hmm. për ndërtesa u kanë. Edhe si e kam kry shkollën, ja pa nda me kërku mundësi, që shmu mund më futë në këtë biz biznes. Atëherë, në një farformë forme po thuar tanë, që ti kur e ke diskutuar me prindrit ideën tënde dhe dë dëshirën tënde për studuar fushën e aktrimit, mm -hmm. ta kanë refuzuar prindrit, po të kanë thonë jo. Qashtu. Se ke milon shpinë, ku për më ardhë mu boti aktor në diaspora. apo jo, a është një farë forme kështu. Pra ta kanë këput andrën që ke pasë me pibja, pak janë. Kanë besu që është fështirë me arrit, apo është fështirë me fitu para? Eh, Prinë janë për një gjerirate që, që e kanë posë qëllim me, me siguru i existencën e vetë, të me thonë, e, me posë një rokë që të vjenë regullisht, edhe. Edhe me, pasë bukën me edhe edhe posë bukën të avullin, me posë një shpia dhe qaj. Jo, jo më lartë. Qashtë do me thonë ato edhe mua ata ma kanë fut në kryq që e mm -hmm. krye shkollën që ti je sigurt edhe mos gabon me lut ngjatë të çmajt. Okej. Okay, Ço's <laughs> do okay, Ah, Okay. Edhe normal e kanë kuptuar qëllimin. Qëllimin po. ku është? Edhe e pata pranuar shumë shpejt, thash okay, shkolla kryet 2-3 vjet. Mhm. Mm -hmm. edhe mase se e kryta kam fillu me këshirë se qëfar mundësi ka njerë, edhe në atë ko, rretet sociale nuk, pat, nuk, nuk janë konë... Aktive. Shetë e aktive, Facebooku ka eksistu, mm -hmm. edhe ama nuk ka përdorë si sot me reklama, me ku ki posë biznise që janë prezentuat i... Kështu që ja pata fillu si ekstra na për na për filma që me mush skenë, domethënë një restoran diku me një lokal i ulët aty, os kalon rrugës, edhe këto ne kam bë bon, ofër ofër 3-4 vjet që vetëm si ekstra jam kon në për në për skena. Ke marrë pjesë në për shumë filmat e të ndryshme? Këtu në Zvitsë edhe në po, Gjermani? Po, po, uh, si statist po më nërë? Po. po, jam konë në për reklama, për sigurime, në publik, mm -hmm. të futbolit, të publik, uh, ice hockey, në uh, restoran, në rrugës, kam kalu atë, uh, që si. Edhe ato, ato rrasë kam shfrizu gjithmonë me, me njoftu njerës që duhet me njoftu, dhe më thonë që janë ato casting agents uh, në për Zvisër, janë tre me, me mm -hmm. amën, edhe Por interesant se të do njerëz ka katra pesë herë kam shkuar jam prezantuar edhe <laughs> okay. për Harroshin se kush jom. Okej. Okay. Përpara se dalim këtu artan. Po. Pa. Përpara se dalim tek ato dhe të flasin për se si fillov, si filloi pastaj hapi joti i parë, i no. dytë, i tretë. Kam dëshirë prapë të ri pak tek familja dhe tek koha. Mm -hmm. Qëllimi s'ka qenë i kesh i prindrit në fakt. kanë bazat mendën mm -hmm. siç e thaje ti për me siguru të ardhmën tonë me i rrogë dhe ta kesh të sigurt këtë. Çfarë thosh? Ehm, um, realisht do të thon kur i kam thon të ndirit babit tim që kam dëshirë të bëhem aktor Edhe ai ka thonë, mos u bos dhe kanë me qesh njerëzit me ty. Pra s'ka besu. Mm -hmm. Në pavarësisht ka thonë këtë fjalë unë e kam vazhdu. Por kam dëshirë me marrë mendim se edhe babim se ka pas mm -hmm. që s'ka dash. Mm -hmm. Po s'ka besu në Qashtu. talentin tim. Çfarë është? Se ka dit. Edhe ajo që desha me dëgju prej te është a duhet më ndërhy prindi në dëshirën e fëmijës për të zgjedhur studimin e tij i jetën e tij, të ardhmën e tij, apo nuk duhet më ndërhyj? Jo, absolutisht jo. Ja. Nuk duhet më ndërhyj. Absolutisht jo. Ja. Një ëndër që e ka në njëri, ai unë jam person për vetë normal që jam i prind vetëm, po unë jam person i vetë. Unë në ëndër që e shoh unë që nuk e shë baba jam edhe nana jam, nuk do të them mm -hmm. se nuk plotësohet ajo ëndër. Mm Se koha po ndryshon shumë shpejt. Mm -hmm. Edhe për marr shembull gaming e, me lut, mm -hmm kush ka menu që sot njerëzit mojnë miliona me, me të lujtme. Do me thonë hmm. që neve nga kanë ndalu, se për shumë ko që i këtë që atë, jo mos luj, shko lezojnë i liber, ta shi tjertë kanë arritë përbojnë pare me atë hobin e vetë, mm -hmm. edhe ko apë ndryshon, do me thonë, kur e shet që i fëmija jo të ka një që edhe më një andër, edhe ashtë një flakt për të, do me thonë, se ka veç ide të provoj një herë, po e shet që me vite nuk i ndryshonë menja, Unë e kisha rekomendu me, me supportu fëmin, edhe mi amontësu sa sa më shumë. I ke prindrit? Po. I ke. Po. Sot çfarë mendojnë ata? Çfarë thonë sot që ti ke arritur këtu ku je në atë që kanë thënë dikur përpara? Çfarë çfarë mendimi kanë prindrit sot dhe a ke diskutuar sot me ta? Po, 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 e ka, e ka ndru mendimin edhe kemi pas shumë, shumë biseda se o konë interesant për mu se edhe skenën e parë dhe më thënë kërë e panë, kërë kam pas si rol, jo si statist mm -hmm. e para që më ka thënë baba a një, kryte një qef të shi, leje, vazhdo <laughs> <bërdo> apet shkollë vazhdo pra shkollë unë isha në qefi matë matë që a rrita no. një rol me morë në Zvicër hajde he, he, heke një qef të leje thash, Për me babë të që sh, të ja kam fillu se Më Asht... kjo punë, nuk kam orë punë, <gjë> alo është fështirë mi arrit të dyjat, të më thënë Edhe me pas sukses si aktor, po edhe me pas një profesion të regëllt A funksionon kjo, apo? Funksionon, po pas sakrifica jo mm -hmm. Se mune shumë, për shumë, ditë pushimit Edhe parë, edhe keqë kam investu Në kohë në lirë e kam investu në aktrem Jam kohë në keqë zvicërën në për audicionet Mm -hmm. që nuk kam pas nuk kam pas po sukses për atë investicioneve, me vite do më thon, edhe pa sakrifica nuk shkon. Ës kanë janë as e lodhshme, po kur e do, e do, edhe vazhdon. E tash në këto momente uh, Artan ti po jeton prej profesionit që ke ndjekur shkollën nga ajo që të kanë thënë prindrit apo po jeton prej dëshirës dhe përzgjedhjes tënde që e ke bërë pa prindrit. Të dyja bashk, të bashkë. Të, të dyja bashkë. Pra ti e vazhdon njëkohësisht profesionin po. që të ka ndrituar për ndër. Pra në far formë nuk është keq, edhe ajo marrësh, a? Po. Është eh? një stabilitet. Çfarë thua? Pra do të thon, po nuk pata një stabilitet, një bazë është shumë vështirë, pasaj, e vështirë pastaj ë me jetu me një punë që ka turbulenca, po. ulje ngritje, a mund të vazhdojësh si aktor, a do të kesh sukses? Pra, një parë po me prindrit edhe nuk e kanë patur keqë, Artan. Tre vite e ki hupë në filim, <coughs> po, I ki hupë që se e ki investu po. në aktrim, po e ki, e, e ki një basë. Qa është të është. Besoj që edhe gaming e ki përmen, besoj që është një përqindje shumë, shumë shumë e vogël që Aha. për një ma mujnë ma rritë me bo pare me këtë... Shumë e vogël është, nuk e shumë më vogël hupin ko, edhe në vend se me në një një, një tjetër andër, hupin ko veç tjesht të lujtë. Qashtu ashtë, sigur nuk e ki. nuk është asë profesion. Ja. A kom kompromis, edhe mi, Absolut. mi ngu prinderit, se ato kanë eksperiencë më shumë, përvoja më shumë. Um, po, po jemi, thud, mi jo mi, a thuet, me braktisë të jo, andrat? Jo, absolutisht. Po. Jo, a, kjo është të gjitha, pra, këtë po. do nga me, me cekë, Në rast i artanit, pra që nuk pas ka dalë keshë. Po. Ta rëshin kjo i përbalon të dyja, e ka një rogë bazë të sigurët, mm -hmm. edhe po funksionoj si aktor, edhe po nuk funksionoj si aktor, kjo e ka një rogë bazë që nuk ngelet, por, e, Gjithmonë kur t'ja ndërprejni një ndër fëmijës për të, të vazhduar drejtimin e shkollës që prindi ka dëshirë, jo fëmija, paralel mund të shkërni edhe me dëshirat e fëmijës, pra mm -hmm. edhe mos më jakputa ndrat, sepse, sepse ndra është shumë më rëndësishme se sa një profesion në shta, edhe del shumë më, i ma gjino të kishtë qenë talent për futbol. Mm -hmm. Ky me rogën 2.000 euro në Gjermani 3.000 euro, me futbol me 3 milion, 30 milion. Ai kupton pra, ose e bra, ai hajt hajt. Pra, kjo është e gjitha. Ëndrat asnjëherë nuk duhet lihen anash. Por prindërit asnjëherë nuk do t'i paraqejojmë këtë pikë se asnjë prind nuk ka dëshirë me pa fëmijën e vet keq. Edhe kjo është një diçka që duhet thon. Kur ka oh. një person një pasion për diçka, duhet me përkra këtë njerëz se ka shumë njerëz që s'kan s'kan hobi, s'kan pasion, edhe kjo është diçka e veçantë. Ti për vetë ja kishe besuar që kimi arrit deri këtu, ku ke arrit sot, apo kishe besuar që kimi arrit hala më shumë, apo Jo, realisht, realisht që ja kam fillu kësa rrugë pa, pa cilë konkret. Se, se e ceka, më ka tishtë një kod gjatë për me realizu që kjo është një shka që mundët më mu, bëjë vërtet. Kështu që për mua konë qëllimi, ja kam njësë me hapa. Qëllimi parë kam me pas një rol të vogël me tekst. Ta në pjatë i kam pas qëllimi me pas një rol të vogël me tekst në kinema. Pjatë i kam pas qëllimi një rol të vogël dikon Netflix. Netflix edhe hap pas hapi janë arrit ato qëllime. Po. Kështu që kur e kishin rrugën time me dështu, më smuj me thonë se kam dështu se piku ka marr dhe ku jam? Jam i knasht. Çfarë ndjen Netflix Netflixi? Po. Po. Me me serialin Four Blocks. Four Blocks. Four Blocks. Po. Four blocks. A kishë besuar që kimë kanë një her në Netflix? Kure? Kjo është arritje e madhe, se disa shqiptarë ka që janë në për filme ose seriale në Netflix. Shikoj t'ja bëjmë i reklam tash se ka miliona shqiptarë që më ndjekin në këtë moment në Netflixit, kush e di. Ja, ta ndry, ta shohin tash sa veta kanë hyrë në Netflix me me ndjek me e, kliku filmin e <laughs> Blocks. Four Blocks. Ës serial. Ës serial. Ashtu ë? Ah, eh? Serial është. Ah, do ta shikoj edhe unë i pari sonde do futem për ta parë filmin Four Blocks e, me aktor Artan Morinën, bravo Artan. Kjo është një ofertë në Four Blocks Nifet. Mirë. Po, po, po. Ka shumë o, un, reper. Ja shkruan në një succession. Një succession. Reperat e Gjermanisë marrin pjesë aty. Po, po, po. Ka pasur po emra të mëdhenj. Atë mm -hmm. se, më ka interesant se, domethënë, sezonin e parë edhe dytë nuk janë pjesëmarrës, në po. sezonin e tretë janë pjesëmarrës, a unë jam kanë, e kam adhuruar serial si personaj dhe kam këshir. Edhe Tani ma vonu pat ardhë rasti me gjiru një, film kine në Zvicër, me rolin kryesor Kida Ramadan, që e lunë Tony Hamadja në, mm. Blocks. Filmi e ka emnin? Al Shafak. Al, Shafak, Shafak vende himër si shpaltët, kur qatë uh, qjeli për bjarë. Al Shafak, jo anglisht në fund, të të dini. Gjithë ma fitit të është. Arabisht, arabisht, arabisht po. Al Shafak, arabisht, të dini, mos e përzini më anglishtën. Artan, të regonaj të ashtë ato hapat kur filloi jeta jote, e sa ishte e vështirë me dëbërtuese, shumë e vështirë me dëbërtu në këtë çështje. pjesë e para e ka njerëz që xhelozojnë. Mm -hmm. E dyta ka njerëz që si u pëlqen mimika jote apo fizionomia jote dhe zdojnë fare me të përshtet. E treta nacionaliteti ju pengon njerëzve. Mm -hmm. E katërta e, mendojnë që ju zon vendin, pra ka shumë vështirësi me dëpërtu për të hyrë në këtë treg. Sa e vështirë ishte për ty? Kush janë ata tre personat e parë që takova dhe më trego pak më me detaje, lutem. Um, Ëm, ti thash mas katër viteve si statist, e, duke prezantuar te ato njerëz që duhet më të njoft, uh, kanë hera e fundi që kam punu si statist me një film uh, Lipling Las und Scheiden me Marco Rima, që është uh, komedianti i Zvicrës. Absolutisht, po, shumë i famshëm. Po. po, i famshëm është. Edhe isha atje me një me një sall të madh, ishin mbi 100 100 vjet statista, mm -hmm. edhe tash me fat, vishin aty mirëshin 20 persona, mbushin skenën. Pra mbushin 100 vjet do përzihen 20 persona. Ça ashtu. Tanë i ndrojshin, i këshyrshin ato, kush mm -hmm. për përshtatë për mm -hmm. skenën. Edhe aty herën e parë, pa ndaun me vetën, thash çaj më të bon këtu. Sa no. 100 vjet ta s'kam mëra lapsi mundi. Pse mu tha që ha. sa herë jetu e bon kët kët punë kur kush nuk po çalese. Ska kjo, edhe mora rrobë, se e kisha një skate vogël u morën shpejt, a di do okay. më thoi fëtova që ato një qimë frankë që i mi fatën premë tu, Bo. edhe i mora ato rrobët, Ike, tu dalë jashtë, s'pa të dyrin me pritë pra. Jo, jo, u dushprova, U dushprova, U dëshprova, më thash, e më mërë dhe si marë për vetë vezë, thash, thash, thash marrë, të shi, që e ti të të menu, se kush jeti, a Po, po. Si shëto. Uh, tu dalë jashtë, po më pukalon pu ajo Corina Klaus, që është uh, Klaus Casting, uh, mm -hmm. një apë i matë mdoj, në Zvicër, edhe më um, tha, tha, ty, po më duke shi Thash, po mos, që katra pesë janë prezantuar te ti tha. Tha, a ki qef me luaj një rol të vërtetë? Thash, në sh... korridor këy muhabet. Po, me çantën, <laughs> me çantën me ikni. Me çantën për mik. <laughs> thash, po mos, që tha, a ke shqiptar? Se roli është mm -hmm. një shqiptar. Thash, po po shqiptar, e foli shqipën, tha pa problem, okay, tha hajde në audicion javën jo, tjetër. Deri në atë moment unë s'kisha pas asnjë audicion, nuk e kam ditë se jam pret edhe se arroj kur se herën e parë kur u futa ti në studio ishte edhe Schweizer Fernsehen aty televizioni Zvicran, edhe të morën si intervistë uh, unë asaj disha se çfar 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 filmi është ajo ishte Tator do të thon një hapë serialeve më të në Zvicër që prodhon edhe në Gjermani dhe në Austri edhe shkova e bona audicionin tre katër herë u më thërën për recall dhe re recall dhe me provu e prap me aktorët edhe e mora rolin atës kështu të na filloj Ehm, um, atë janë interesant se uh, epizoda e parë të tortit zvicra që që e provoi mor shumë kritika të këqija. Mhm. Mm edhe mrapa pa na mor vesh që nuk kanë dashur me mor për shkak se nuk kisha provoj, nuk kisha aktor me diplom, edhe më kanë pasur si rrezik për filmin, që veprishi filmin sepse nuk kisha provoj po uh, regjisori i pa të, i pa pëlqyer domethënë performanca në mm -hmm. në edicion, edhe thajë jo, kjo gjallë ka me edhe u kërë. A do të thotë kjo, Artan, me shenë se e cegë të amam, që për qenë aktor dhe për qenë i sukseshëm, nuk të vynë shkolla, por talenti që ta falë zotë i më rëndësishme se sa shkolla? Ashtë më rëndësishëm, ashtë më rëndësishëm, po duhet edhe, edhe me kuptu artin. Absolutisht. Artin duhet me kuptu. Ata... Por talenti, besoj, linë, nuk blijet. Edhe blijet në erë, por Zagonisht më tepër uh, lind talenti. Si linë Brad Pitt talenti. për shembull nuk është aktor me shkollë. Por si Willis më duket nuk ka. Edhe ai nuk është. E da, e janë nuk është, disa, disa aktorë hyje botrorë që janë tati drejtimi, por janë të suksesshëm, se oh. kanë lindur. Çashtu është. Çashtu është. Po talenti duhet më zhvillu. Absolutisht. Ai është. Se normal baza baza për mëkonë suksesshëm është në fund i talenti. Po nëse nuk e zhvillon atë talent, edhe nëse edhe Ronaldo për shembull si futboller e ka talentin, më madh ushtron më shumë se krejtësi. Edhe pse e ka talentin. Ushtron, po. Kështu so, që me, vetëm me talent nuk mjafton. Ta, ja, është... Po. Ai në fakt e, e ai është talent edhe i lindur, por edhe që duhet më mbajt, duhet më mm. blej për më mbajt. Ashtu <laughs> është. <laughs> Absolutisht. <laughs> Dator tash në produksion shumë i madh. Dator tek ekziston që dhjetra, vitëve 70-të. Pra vitëve 70-të deri sot prodhohet, po. uh, investojnë shumë parë, ka sub subvencione uh, po. uh, uh, të mëdha. Ashtu është. E njehin shumë njerëz. Po. A ke një a ke a ke pas kët presion, a ke pas emocione kur e ke ditë që kimë kimë luajtë rolin aty? Para se më afillu gjërimet po, Po interesant se me proba, do më thonë, që i banë me aktor, mm -hmm. Më sorsh, edhe i, i, i ki skene, do thonë, në kry, edhe kur ka fillu, do më thonë, kur ka morën e në par action, mu ka heka jo stresi po. edhe, edhe kam funksionu shumë mirë, shumë patë të që dujtë me vetë vetën, se kam menu që do jem shumë ma, ma nervoze edhe ma... Plus uh, ke investu shumë gatë dherë në atë moment, e ke ditë kjo është ashtë momenti po. që mund me uh, më, më, më që me një shkallë matë nërështë edhe... Qashtu. Po ki mujtë... O kohë mirë se dha aktor të më mineran u më, më dhan kritika të mira se pas mm. skenën e parë që e bën a herën e parë janë kamera a shumë mirë tepër mirë vazhdo edhe mos gabon më nal edhe më dhanë një motivacion të madh sepse ishin njerëz që e dinin punën e dinin biznesin edhe unë kam vlerësuar shumë kur kur më dhan ato kritikat e mira. A beson se të kanë mu që je shqiptar në karrierën tënde se atje roli i parë kanë shqiptar, ke luajtur në shqiptar. Po po, po po. Sepse na shpeshherë ë na na jep vështirësi ky fakt këtu në ekonominë zvicër, sepse kanë para gjykime, po ty tash personalisht e beson që të kanë imun karjerën tanë? anë? Gjdo medalje ka dy po. edhe normal kanë posa dhune vërshqësia për shkakt për e ardhjes, uh, ama në ket, ket, rast, u konë pra për e ardhja që ma mundësoj po. rullin e parë. Absolutely, it was on Si ka mundësi që kemi e vështirësi për i përardhjes e, e atand. A ke kuptuar pak a shumë pse ndodh kjo? Me kuptu, më duke të nuk kuptohet, nuk ka... Nuk ka... Po pse pikrisht për një shqiptar, se realisht nuk është sigur efektuar me për tjerë sigur për ne më duket mash apo jo. Edhe shumë shqiptar vet kanë tendenca raciste kundër tuajve, kundër njerëzve me edhe na i kemi i kemi këto probleme, pro, nuk kemi mësuar në Ballkan në vet... vendet tona jo vendet tona me minoritete në Kosovë e, në Shqipëri komunitetit pavarësisht disa individëve që maksimumi që mund të bëjë ja u hedhin në çmim në çmim ato ja fuzin dhe çmimi kur blen diçka së ndryshe e tuajt në të nërë gjenë grosësi, gjenë të maksimal, mi maksimale. Ndaj komunitetit Romë në Balkan ka shumë para Kjo është të Diskriminim. Kjo është të vërdet. Problemi është këto para gjykime, këtë diskriminim, na kemi këtu. Absolutit, të e vërdet. <laughs> dhe dësoj është... që njerës dhe kanë përgjësi këtë tendencë. Por and, ne si emision s'kemi para gjykime, ne kemi pas edhe <tëllë> Roma, kemi pas <tëllë> e lojë dhe, janë njajt, dhe Për mua, së cili njëri është i njëjtë. Edhe romi është, të po. një lojë si unë ka trupin, gjakun, mishin, ndjenjat, të mëndimet, gjitha, s'ka në i gjohë më tepër unë se sa i, të më thonë. Po. shumë kesh mi pas. Absolutisht, s'ka shumë kesh. Njëri u vetëm nga karakteri, jo nga prardhja, po nga origina. Në filmat në Gjermani, që mm -hmm. uh, ki marrë pjesë, uh, atjeri u kanë shumë multietnike. Po, shumë marrë. Uh, four blocks për shamëll, një anë i... Shumica janë konë. I Arabis, tjetëri i Turqis, tjetëri i Sh... Afrikës. Libanonit, hajt, hajt, po. Gjermania prak tham... ma ndryshën, Gjermani thamë grupa e turqve dhe arabve janë ma të pranumë mm -hmm në Gjermani po, janë 6 milion tursh, 10 milion tursh. E kanë vënën e vet aty dhe janë si pjesë e kuën edhe si pjesë e Gjermanisë. Në Zvicër at nivel alo nuk e kemi arritur. Në Zvicër se kemi arritur thua? Ja. Na si shqiptar ja. Ja, tash tash jemi në rrugën e dur, Jemi në at rrugë, jemi në at rrugë. ama alo nuk ka ashtu. Aje u pran shumë shumë gjermanët dishin për shembull që janë muslimanë, nuk e hajnë mishin e derrit, nuk e di edhe këtë skenë ka qenë për ato, do më thonë edhe skena që kanë pas me gra tjerë, skena ku do është më putë, so, i kanë kan, kan hekë krejt për skenarit, sepse... Arab, thoshin jona nuk e bëjmë jemi të martuar. Sa sputën Arab, të Arab t i kanë dikaj çash gro vëlla. I kanë ama me gratë vetë apo thonë jo, në mskenë me tjetër kan. Edhe kjo patlon për shtypje të mëdha se se domethënë nuk e shitshin veten edhe prap të pranum. Kurse na e kemi pak tendencën ai di me lon ton që ai kemi shqiptarizmin anash që mu, me na pranuan që turkush kurse ato e çojshin atë vetën ta vëmë më duhur me shtupë më duhur se të full meçun çfarë është pasha zotin e të full meçun po të kallzoj se kam pa po unë shumë njerëz që kur ju shkon kam pa po, ja, jo shumë njerëz mos ta exagjeroj, po kam pa po individ mm -hmm. që flamurin shqiptar në zyrën e punës nuk e mban mm. e mban atë zviceran kam pa po individ që e ka tha shqiptar Po kur i shkon një arkitekt në zyrë, e hek shqiptarin e mëndon në Zvicranin, për me i tregu që unë jam i uh, integru, unë jam më tepër Zvicran. Sa shqiptari ta... bëhet italian kër të hapë një restoran? E, një edhe, edhe sa shqiptari <laughs> bëhet... Bojt... A, sa <laughs> shqiptari bëhet italian që është sajnë dresa. Ja japin e thmive, ja, nuk ja japin amen shqiptar. Por... por, edhe këtë du të mi kuptu, marash, për një arsye, Se aqë para gjukime kanë dhe i sa so, me hapë gjithat investimë. Po. Me hap gjithat e, e, e biznes me investu, edhe mës me tarë kërkush duke di që i shqiptar, është shumë kesh me dështu. Na e kena po. vujtë si shqiptar shumë ma shumë në kohën e fundit në Jugoslavi, një një edhe, njërë, edhe njërë. e kemi majtë këtë identitet, po. e kemi majtë këtë krenari, e tash këtu për interes të parve me hupë këtë identitet. Artan na afalë që po të nërëvim pak... Mas janë kamera të unë avlo. Jo, jo. Kamera të unë a jonë, adi, së në përzi ishë besojnë të. Jo, jo, heqë, heqë vazhdojnë. Jo, duhet të me të cikë diqka. Mara shumë, letë shumë mirë. Shumë mirë po thu, le hmm. Letë dështojnë, po të dojnë le letë vinë si shqiptarë. Po. Më ka ndodhë një erë në një vend, po du me dha e emër që shtek, ka më qyshtek, kam thonë du me organizu di shka. Thashe du me ma vendosë flamurin e Shqipëris, Zvicërës, të Amerikës, të Europës, të Kosovës. Tha, jo, më falë Kosovës nuk e kam thonë, të jemi sinqertë. Tha Shqipëris, përderi sa shqipris, e Shqipëris, na profesion gjithë, Po. Flamuri jon. Flemur i shqiptarëve, i Shqipërisë, i përfaqëson gjithë shqiptarët ku do të shkon. Po. I Kosovës përfaqëson vetëm shtetin e Kosovës, jo shqiptarët e Maqedonisë, po. Malit Zi të Shqipërisë. I thash më vendos më, e, më tha diçka puna tha. Ëm, um, se i kisha do mysafir shumë të rëndësishëm në Zviceran. Ti e di shumë mirë do media zvicerane, do shefa zvicerane, do zona do shoj kisha dëshirë sh, më ftu tash. Tash kanë marrë njerëz shumë të rëndësishëm tash e tha. Tha mirë tha flamuri i Shqipërisë mos më vendos. Ehm um, fakti që u shiste si zvicerana po si italiana, ku di un. unë. Fashu në e du flamurin e Shqipëris, bilis mundësisht të parin me ma vendosë aty, sepse nuk du thash flamurin e Shqipëris me dalë në media, mm -hmm. as zvicerana, as botërore, vetëm kur bëjmë krime edhe kur bëjmë vidhje, kur bëjmë keqë. Dhe s'du me mu pa flamurin mu, kur po. në media, në portalet, në ndryshme, vetëm kur bëjmë keqë ky flamur thash du me ma vendos parën se du me u pa edhe kur bëjmë mirë. Mm. Edhe kur bëjmë respekt, edhe kur i mirë presim të tjerët. E vendosat parën, e erdhën ata njerëzit, i pritën me respektum, mm -hmm. u ndan shumë të kënaqur, një respekt maksimal ja u kemi dhënë, na kanë dhënë dhe na kanë kthy. Prej asaj dite kanë ndryshuar dhe raportet. Po. Tash vë di ku është fjala. Nuk kanë shkruar etur dhe nuk kanë bë, mo mm -hmm. si që kanë bërë për para për shqiptarë. Nëse nuk ke respekt për vetë vetën, për nuk komunitetin për ton, as tjertë nuk të respektojnë. Në më thonë, mas pari duhet më konë krenar për poplën tanë, për kombin, për traditën, kulturën, um, e tani të respektojnë edhe tjertë. A ke pas pengesa për i shqiptarve në rrugën tënde? A ke pas gjelozi për i shqiptarve? A të ka ndimune i shqiptarve, vlo? A ke pas në bështetje për i shqiptarve? A ke pas komplimente për i shqiptarve? Um, interesant, shqiptarë që nuk umjohin, um kanë përkrah më shumë. Ata që njohin se, se ato që më njohin. A kjo ndodh gjithkund. Dhe po ta, po ta vërtetoj edhe unë që ndodh edhe unë kjo te secili. Çështu është. Ëm, um, domethënë shumë njerëz janë tallë me mua se nuk um ka marr për serioz, se mm -hmm. se kur ja fillon unë du mu bë bon aktor. Mhm. Mm -hmm. Kushete. Edhe definitiv. E kanë pak me ta me ta ulat mm -hmm. motivacionin. Po tashi mos kanë imën e kohës Jan mshël do goja. <laughs> Jan mshël do goja. Po, do, do, po. Okej. Okay. Për ndim çu tham, kam pas kam pas eksperiencë edhe të mirë edhe të keqe, kam pas eksperiencë ku kam kontaktuar, kam pas tepër interes me me gjëru film në, në Kosovë apo në Shqipëri, domethënë në gjuhën shqipe. Mhm. Mm edhe kam pas raste që që kam dashme mor po me bon pagesa të mëdha, do, ja, shifra domethënë më kat 30. Produksion shqiptare. Çfarë? Që i ke kontaktuar me Xhiru Film. Po, po. Edhe të kanë kërkuar shumë atë mëdha. Po. Çfarë shumë mund të flasim? Po 30000, 40000 euro, domethënë ne mi pagu për mëkon pjesëmarrës në film. Unë normal e kam ofruesi. A ti ke marr, ti ke dash në produksione me hyrë si aktor në Po. Pra, jo me jo me Xhiru Filmin tënd. Jo, jo, jo. Ah, pra, ti ke dash me marr pjesë në një film të një produksioni shqiptar apo të një aktori shqiptar apo jo? Produkenti po. shqiptar. Po. Për me marr pjesë kanë kërkuar 40000 euro. Po. Po, Unë e kam ofru që me bo, me bo papagis, mm të -hmm. më thonë mos me më pagu mu, shp shpenzimet po, e mija me mi mojt vetë. Talentin të thonë e ke ofru Qasht. me shpenzimet tua, me marrë pjesë në film, Krej. me thonë kontributin të thonë pra atë film, Qasht, edhe të po... kanë kërku 20.000 euro. Qashtu, ajo. Edhe këta e kam momente që, që më um kam dushpru pak. Mm -hmm. Edhe masa ne ju pat në largu pak për e qiptare, sepse një herë, dy herë, tre herë ndodhë kjo edhe u bën sigur normal thash, por me arrita gjithë pa patjetër po desh kam i pas, domethën parë anash që jam i gati me investu e, për një film as për than as për than që nuk i dihet. Kurse këtu të paguajnë me marr pjesë në film, apo jo? Këtu të paguajnë. Këtu e marrin aktorin më të mirë, e jo aktorit që paguën më shumë ti. Çfarë? Kështu edhe produksioni bëhet më i mirë. Qashtu. A... At ja, ka kanë ndodh, dhe... at kanë ndodh me ni produksion apo më shumë produksioni kjo kërkesë parash. Um kanë ndodh më shumë herë, jo veç, shumë herë, jo vetëm një herë po. Po peson... patën seksë ka këngëtar që morën pjesë në atë filmin edhe VIP bla bla. Po po po, po patjetër për ty është shumë mirë. Unë e kisha më shumë intereson çeli këngëtar, domethënë as pjesëmarrës se prapë unë aktrimin besoj se më mirë e di se ai këngëtari. Këngëtari po. Edhe ajo për mua nuk ka shep me vlerë, se unë më lut me, me dikën, as skenari i mirë, historia e mirë, gjërohet mirë Uh, se kemi, si, si popull, kemi histori bol mjaft interesante që, ka, që ja vlenë mi më bërë filma për ato. Mm -hmm. Edhe këto janë konë qëllimet e mija, po kur e pas që puna vetën të parja, u, pata të pak. Kjo është një problemi madhë, sa këngëtar me shumë talent kemi pas këtu në emision, nëse që i njo personalisht, që kishë ndasht me prodhudi kund një kongë, edhe ju lypshin 15000 euro, 20000 euro për një produksion, një kom. për një kom. Mm. Ku edhe këtu shumë alir produ, bëhet produksioni. Imagjino. Kta nuk e kuptoj. nuk e di dhonë, jo, e, e shikojnë. Dohen, shumë shumë ja, diaspora ne shikojmë si bankomat. Mm -hmm. Kjo është problemi. Pra, diaspora ne shiko, ne mirërisht si bankomat. Nuk edhe jo vetë diasporën edhe mbrana Kosovës një ja, persona andrysh, me ja, talent. Një pa ndrysh, një po është, në Kosovë oh. funksionon ndryshe, ama diaspora shikohet si, si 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 bankomat. Një pyetje që më vjen normal me ta bëu uh, Arthan, gjitha këto intervista që ne zhvillojmë, një zhvillojmë pas kenar. Mm -hmm. Unë s'kam as i lloj pyetje për ty, as i lloj uh, <laughs> ja bile pe largoj edhe këtë. Ma mirë është. Ë, gjithmonë kështu funksionojmë ne. Me të thirrë ato produksione që të kanë kërku 40000 euro sot. Me të kërku si aktor me marr pjesë në filmat e tyre. Mm -hmm. A shkon apo nuk shkon? Jo. Ja. Te ato, jo. Ja. Nuk shkon. Jo. Ja. Edhe me të ofru pagesë? Ja. Nuk shka. Ja. Ato filma që buaj fjallë, kanë dështu. Nuk, kanë dështu ato pa, filmat? Nuk, nuk, kanë pasë po sukses. Pra, fatë edhe për ty që s'ke marë pjesë. Funi, funi që është të pibja. Edhe janë tregu që, që janë, janë njerës pa serios. Mm -hmm. Sepse edhe në atë kohë, për shumë, kur, kur mi kanë lipë parët, nuk kanë lipë asë një skenë me po temën, me pasë çish aktroj mm ose audicion ose diçka ai nuk nuk e ka interesu fare se kush jam unë. Edhe kjo tregon shumë për filmin, domethënë, ti nëse i, i zgjell njerëzit sipas famës ose parave që i japin, ai film nuk ka më pas sukses. A e din ti se shumica punëve tek ne bëhen vetëm për përfitime, nuk bëhen më për, po, ose pse e ka t'i diçka? Jo, jo, po, edhe edhe çdo organizim. Mm -hmm. gjdo event, gjdo ashtu uh, bëhet thjesht për përfitime jo më për mesazhe. Ka vdeka jo puna mesazhe, me më thon mesazhe për shoqërin, për komunitetin. Tash ka vetëm për përfitime, vëlla, as i ditë shkoll mos e bëj, nëse i ke 20000 euro në xhep më ia dhan të fut rol kryesor vëlla, shkolë u kryp puna. Më herët ka pas sukses kush ka pas talent, ti je i zakonshëm. Meritokracia ka qenë më më vleshme në Tosos, po. nuk është më meritokracia, edhe pse flitet shumë në Zvicër po, kështu zotit edhe do të këtu nuk është problem. Tek ne mirërisht mm. duhet mu vlerësu pak po. talentet, jo vetëm parë. Jo. Ja. Ktu po, është talent një kush parë <laughs> për një Nirol <laughs> në Gjermani. Jo, jo, yeah, jo. Yeah. Ktu paguhesh rregullisht <laughs> për zëral <shderall> që bën. <laughs> po. Paguhesh mirë. Po. Bravo qoftë. Ku janë synimet tua? Çfarë synime shke Artan tash si aktor ti? ti? ke dëpërtuar në kinematë të Zvicrës, Gjermanisë. Cilat janë synimet tua tash e, e tutje? për të ashtë është me lujt një rol kryesor me një film kinema. Kja <gjë>, hapi tjetë. Në Zvicër? Zvicër, Gjermani, Shqipëri, mm -hmm. Kosovë, pavarësisht se ku. Um, është dëshirë apo është diçka konkrete? Pra, është u punu për, për konkrete, këtë gjopë? Konkrete, do me thonë, jam të është në audicione, paralel që janë të hecë, mm -hmm. ku mundët me ndohë kjo, mm -hmm. ama si pas provojës, 10 herë që i bën audicion, 9 në herë thonë jo, <gjë>, edhe një herë pranohës. Mm -hmm. Po, Unë e për vetë i tha me di që ka me ardhë dita ku ka me mora troll që ka me shpërthi, se di se kur, po ka me ardhë e ditë. Ndo shta me një mund shmat vjetër, ama që ka mirë të aktrimi se kur nuk je shumë plak për me aktru. Pra, sunimit tu e sunimi jonë brënda zvitës e Gjermanis, a ke e dishka të jashtë këtyre kufive me... me Dëpërtu apo jo? Po, pa tjetër, pa tjetër, si ceka, si, kam dëshirën, dhe me thonë, me një produksion të mirë shqiptar me bo mm -hmm me bën një film. Ëm, mm -hmm. me thamë, një skenar të mirë, me një regjisor serioz, mm -hmm. se kam pas edhe se duhet me cek edhe këtë se kam pas tash edhe kontakte me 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 regjisor që janë tepër serioz, që mm -hmm. kanë bërë filma Succession edhe të mirë, edhe kam shumë të kontaktu përmes rrjeteve sociale. Ëm, um, do të them unë i kam njoftu për herë pasi se kam prodhu filmin, e kanë kanë kryer filmin edhe tona masi kam i kam njoftu. Po të shë jemi alon biseda që kur planifikohen filmin tjetër, mu i nështë ta më konë pjesë marë aty. Në teatër, a kështë pas dëshirë me aktru, a vetëm filma seriale? Kam bo teatra, në karinë temi kam pas tre teatra që i kam lujtë, është është uh, interesant do me lutja edhe ki, për mua pak më çpë bie më fani lustiger të po. <laughs> për, për me më në teatr. Po problemi është në teatr tani je 6 7 8 muaj je angazhuar mm -hmm edhe rastin e fundit më patronor do shansa të mira për filma, e nuk mësha më isha më marr pjesë në për audicione sepse isha lidh me kontratë për në teatr. Kështu që pak jam largu pi teatrit, po nuk kanë diçka që tham zu me bë, bon, edhe nuk e kam qef. Cilin këta dy e, e Artan? I pari e dy dy. Që kjo, po? që kjo i dyti. Çi ky po? Çi këtu me Aldi, a? Po. Çfarë roli? Okej. Okay. Kto kjo në rol është Ngjarje vërtet kjo një ushtari që i ka ndodhur në në luftën Irak 1991, ku kanë vra ushtarë të vetë, sepse nga teri nuk i kanë pasë po mm -hmm. e kushion. Edhe këto skenat të shusha për një, janë si Andra që i paracitin ati në mra, pa si trauma që i kanë metë, mm -hmm. edhe ki film ala është në për festivale, në për Amerikë, në për Zvitsër, Gjermani, edhe është i gjirum në gjunë angleze. Hmm. Bukur, Ardan Morina, cili është aktori jo t'i preferuar shqiptar, që ta dënë mas shumë t'i ty, edhe cili është aktori jo t'i preferuar në dërkomtar? Aktori maj, për mua është, aktori for, do më thonë, që, që që e di që ka talen është mensuri, mensuri edhe i stupësave, po që ka lujtë edhe e, firma normalë, Mansuri, ai stup sa, mendoj, e shëca. Ai shëca, ha. Shëc, pasha, po, e sinqerisht ja abdorën. Mush me imitua? Ha? A mund shëc, pasha shpirt vi apo prit, imitoj gaja, prit, prit, prit një sekond. Ku ja bëj këtë gjylë? Gjyl, nuk ka më shuplaka, pasha shpirtin e non, sikur mos treh, i fish ka atill, kështu. Pastaj thoshte ai shëc, shëc ha, e dita. E thaj ke i thoshte ke gjyl, hajde ta bujmë sa E të thëna, dita parë e shkollës e gjyllën, se futin shpeti që pim, pim. <gjë> e boni tërmet të rrejt gjyllën, a realisht me nësuri është aktori mirë, ja e përdojën, sinësherisht. Po, po. Shumë e vërtej, bravo qofë. A, përtejt, a, a qof. për role së se serioze. Shumë, jo, ja, edhe komike, edhe për komike, po edhe për serioze, dhe i ka i e shumë. Do me thonë, është talenti fort. I ka i, i ka i, i ka i. Unë i kam përcilë gjitha serialet e tyre, po thuaj, se dhe Ndërkomtar Ndërkomtar për bje Internacional Cili është aktori jo i preferuar që ty të pëlqenë që e dëmë? Gjalla i vdekur. <laughs> po të dyja mund të i ashtu, sa lidi. Për mu, maj madhi në këtë biznis është akoma Marlon Brando, që ka dik. Po për, për aktor që që kështu e adhuroj si, si, si tip Tom Hardy, e këmë qefë. Mm -hmm. Se i bon filmet mirë edhe role që i lunë ishin këndë përshatë që me vetë vetën, kështu që okay. e këmë qefë si aktor, po. Okej, okay. bugur. Atë pëlqenë ma shumë me marë pjesë në filma akcion, e, komedi, nuk e di a ki bo dhe i tash? A ki shë dash? Njo, ki nuk, nuk jam shumë tip që shërak më duhet. Kështu të që e shpurit të në kuën, në fakt? Po, kështu me qishë vetë po, nuk, do me thonë, Do shtë kisha mujtë më konë roli i shkrum që për shtatën no. me mu, normal besoj që kisha mujtë me lujtë atë rol mirë. Uh, ama, genre preferume për mu janë prapë dramat, se për mu filmet, filmet apete janë në dishka që duen me, me t'i prejkë emocionet, edhe në drama ajo arritet me, me së mirti. Ardan, i 35 veqara, po jo? Mm. Beqara, po? Mm -hmm. Mm -hmm. <laughs> është shumë rëndësishme me... Ashtë shumë rëndësishme me... Me, c... me cekta, bro, se ta që... Kur që dhe sa shanzat, sa shanzat, shanzat i vindar që i follow Artan Morina aty në Instagram, bëhet nami të të shkrujt e ashtu. Art Morina në po. Instagram. Art Morina, për ndryshe ju tira që se dini. E... Ti si aktor. Hmm. A i që martu me një aktor e femër, apo jo? Pra, a e kështë... <laughs> a, piti e mirë. A e kështë të... A i që martu me një aktor e femër, apo, apo si që martu se ti e ki parasysh se si në backstage, se si në rohen, e si punohen aktorët, kanë komplekse, vare, zhvishen, hijqen, bohen, edhe më thonë, është, kjo, kjo punë e kërkon kështu. Në fakt, por ti si shqiptar dhe si aktor, a e kishë marë grunë aktore? Varet, <tus> varet, për profesionisë e për këtë... Këtohi... A e kishë marë ruartan aktore? Pytë e thjeshtë. Po edhe jo. <tus> a e kishë marë ruartan? Jo. Jo. <laughs> e pëse duhet me të marë ty një grua aktor, pra? E me të beqarë, o të njëri, me të beqarë. E pëse duhet me të marë ty një grua, një bura aktor, pëse duhet me marë? Unë e mëj me thonë, ja. Jo, eh? po. <laughs> jo e? Po. E në rëtësam, pëse jo, Artan? Pëse se shë marë tu mi aktore femër? emërë? Vetëm arësujë e më të rego. Jo, ja, që kam njoftu shumë artiste, do me thonë, edhe janë tipa të për qeltë që unë prapë e moj atë një distanës me njerëzë, edhe pse jam kam do një skenë që janë shë ofërt, unë jam, jam gjenje me, me, me mojt atë distanësën, kurse me provojnë teme që i kam bo, kjo, si përshinë këtë femnët, se përfullim e provojnë teme, absolutisht, provo, absolutisht ma të provojnë të nga. Nuk, femnët nuk kanë mujtë me mojt atë distanës, edhe brapa skenës, do me thonë. <laughs> Kanë rëshitë kan si ka fanë ah. prifti. <laughs> Kanë rëshitë, po. Kanë rëshitë, po. <laughs> e dhe me këtë provojë, kër i qaj me në thënë, jo, ma, ma mirë, jo, ma jo, mirë, jo, ma mirë, jo, thënë, në bekëthejsh nuk mund me mëjtë vetët. Gjënaf. Një sekundë. <laughs> artan, ti si aktor, dhe që e, e, e në kinamate Gjermani, se ke një emër. A ishe martu me një këngtare, a ishe martu me një uh, Uh, regjizore, a ishe martu me një modele, a ishe martu me një blogere, a ishe martu me një student të të mjekësis, apo përmarë pa parasysh, një qikë shpijës, a ishe martu që s'ka uh, asë një lojë drejtimi, asë një lojë shkole. Me cilën nga këto ishe martu? Po, me, me mjekë e kur nuk gëbam duhet, ka nevoj njëri për mjekë me pas pjallon ma mirë. Përveç asaj, e heqin mjekën, a ishe martu, Edhe jeta bëj pyetje më konkreta, Ai martu me aktore, me këngëtare, me blogere apo me një çik shtëpies që nuk ka shkollë? Që nuk ka shkollë, pse pse se ajo vjen në shkollë se, se, shkoll, se sa. <laughs> se pa shkollë. <laughs> Shkollën kryesore. Nukal, ka, jo, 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 ka aktore, këngëtare, blogere dhe një çik shtëpies që ka vetë 8 vjeçare me kohë. Këngëtare kështë mara, me të kënu. Po. Okej, okay, pra këngëtare kështë. E nëse ka shkollë. No, këngëtare e vërtetë. Pa, <laughs> pa. Si shkollë tekstë dhe banë në banë ban ban konga, jo vetëm. <laughs> okej, okay, okej, okay, jo vetëm që di me këtë. Okej, okay, po marash? Po atë i pyjtje që tasha, e, e, më duke si të nërprej, në A, shen? jo, veç e me thanë, nëse ka shkollë. Qikin <laughs> <laughs> e shpisë. Qikin eh? e shpisë, e? E kishelon këngëtare, e kishelon blogerë, e kishelon aktore në kishe marë qikë në shpisë. Interesant. Shqiptar. Se e në mesajë, <laughs> jo, mesajë, mesajë interesante këta janë, absolutisht. Bukur, e, Artan, e, ne kemi një aktore, qaj bje me pasër? <laughs> filoreta, filo, filoloja, blogere, qaj bje fitness woman, qaj qa bje me konë, filoret? Doktoresh. doktoresh, po, doktoresh e dhamve. E, kjo vjen me të vizitu dhamët. Okay. Edhe me i sure, këshyra, i kitë prishu në po jo të shetë direkt Hajde Hajde <laughs> Filo loja Ok, kam disa pytje për ty Vesh duesh mu përgjit që spontan mm -hmm. Preferan me këqër filma horror Apo komedi romantike Horror Preferan filma fantastiko shkencor Apo filma aventure Fantastiko shkencor Preferan me shku në kinema vetëm Apo i shoqruar Vetëm <laughs> Preferan filmat bar zi, apo filmat me njyra? Preferan me shiku një film, film pa zë, apo me këqë një film pa mujtë mi po i mojët? Preferan me këqë një film klasik, apo një film të ri original? Klasik. A preferan filma me efekte speciale, apo filma me histori të thela dhe komplekse? Histori të thela. Preferan filma të pavarur, apo prodhime të mdoja hollywoodian? prodhimet pa varur? Uh, preferan filma që, ju, që të bojnë me mendu, apo që të targetojnë pa mundim? Me mendu. No. Me mendu. Uh, preferan me shiku filma nga femiria, apo me zbulu në e fintri? Nga femiria. <laughs> uh, preferan një dokumentar, apo një biografi? Dokumentar. Preferan filma me një fond të lumëtur, apo me një fond të dhimshëm? Të dhimshëm. Um, preferan filmat të bazuar në Galibra, apo sken skenore originale? Galibra. Preferan me këshyr një serial, apo një film? Film. E a preferan mu bërë gjithësor në të armen, apo me vazhdu se aktor? Edhe regjia është interesant, edhe kam qef me bëtu dyat. Oke. Okay. E e fundit, a preferan me këshyr serialin Mörder, apo sweets? Suits? Suits gocat. Bukur, faleminderit. Të. <tështë> Shkon kët vetëm në kinema? Shpesh. Po, shpesh shkoj vetëm. Domethënë me shoqërinë e shikoj këto blockbuster që janë po. Avengers, Spider-Man, po për si edhe shumë të filma art house që quen, mm -hmm. atë që internacional, do më thonë, francesë, anglishtë, spanjës, këto nuk kam shëtë që i avurojnë të filma, kështu që këto shpesherë shkoj i këshiri vetë dhe jam ma i koncentru, ma i fokusu me dhe... Boni për shtypi, Artan, kur thej që kam të shirë mi pa filmat me përfundim të hidhur, jëtë lumëtur. Mm -hmm. Pse hidhur jë përshem, të hidhur dhe jëtë lumëtur, për shemë, dhe unë realisht, kur shof filma, kam shëfë që përfundimi me qenë i mirë për kryesorin pakten, për personajën kryesorë. Mm -hmm. Pse ti jo, e, pse ke dëshirë filmat e hidhur? Pse janë më ofërt realitetit. Janë më ofërt realitetit mm -hmm. hidhur, eh? Po na po dojna me ikë realitetit, po të dashurim filmin. <laughs> po po normal, filmat mundën më kanë diçka për me ikë realitetit edhe domethënë më shumë mend ka tjerë që, që dërkon, po filmat prap për mua domethënë janë e tregojnë një anë të njeriu që nuk e shë, sepse kur kur ndodh diçka me një biografi që e shkruan dikush kur a vetëm, nuk ka pas njerëz aty, e ki veç kamerën. Do me thone, filmi e mundëson mi pa njerëz në, në, në situata tjetës ku nuk ka asë njeri që, që mundet me për atë at, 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 at moment. E, e këto janë në shum, shumic e, se, situata që nuk janë të gëzushme edhe janë dhimshme, kështu që është uh, si gjam në shpirtin po. e njeri ju. Në më thanë, ti mund është me këshyrë filmat dhimshme. Edhe mm. i këshyrë me, me qef. Po, po, po. Interesant. Ti altin, a, a i këshyrë filmat dhimshme? Uh, po. Prima? Po. Unë e si këshyrë. Ja, unë e mi ikë... Unë i shofë, realisht, ta shi ka metë, me thonë drejten, ka metë të i film... Uh... në faktë ka dhimbje, ka action, ka gjithë shka në blacklist. Mm uh -huh. Jam duhe pa Blacklist, bro Marova, mm -hmm. zdi sa seriale, 200 seriale, zdi sa ka. Plasa nga dhe 2 natës, zhë dhe natë të pa filmin e Blacklistit jam. Të shum interesant. Shumë interesant, e është film që të mbanë, të mbanë virë gjithmonë dhe zhë <laughs> dhe episod dhe të futë në... Të fut më thell me me pa me shikua, më shumë interesant ai Reddington dhe, edhe edhe Elizabeth. <laughs> shumë interesant ai film. Por çdo film që është i mirë është Interesant mu pa. A uh, të kanë dodhë njerë që ki kajtë të këshirë një film? Po, shpesher. Prima? Po, shpesher. Të cili film e edin? Po, kush ka pas shumë filma. Ta shi spontanisht për mja Shindros List. Po, ok, shumë filmi. Akon Tete te, për i shumë. Mm -hmm. Gladiator. Edhe Gladiator? Gladiator? Po po, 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 Braveheart, Mel Gibson. Mm -hmm. po, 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 po Nëse prej filmit që jeni më mundesh me dirr lot regjisori ka bën një edhe aktorë kanë bën një punë të mirë. Një punë <laughs> të mirë. Bravo. Ai është film i merituar, pra, do të thonë. Ai film që të bën me dirr lot, ai nuk është film që kërkon 40000 euro me marr pjesë. Jo. <laughs> Ta dish. <laughs> pra, ai është film e, që fiton meritokracia dhe ka sukses. A filmi që dy, kërkon 20.000 euro, a është filmi që ka dështuar. Ma e mendë mm të themë. A dherë, Artan Morina, kjo është kamera, edhe kam të me i digju dy mesajë për teje. Një mesajë du për ata djemët dhe vajzat që kanë të shirë të dë bëhen aktorë dhe ndoshta prindrit nuk i lejnë. Mm -hmm. e, si që të kanë do dhërë ty. Mm -hmm. Dhe një mesajë që duat a javësh në përgjësi për shikusit tanë, sepse jemi në fundet intervjisës. Mhm. Mm Uh, për ato që e kanë dëshirë më bua këtorë, mos të dërzoni, besoni në andrat juja, edhe luftoni për suksesin e juvë, edhe kur duke që nuk, nuk kam e pas po sukses, si dihet, se kanë erë pak para cilit njerëzit pëthehen edhe gabojnë. Uh, për gjithësi, mesajë, për krejt për, për jo për filma, për krejt Për krejt shqiptar, për krejt shqiptar. Për krejt shqiptar një kanë janë më shumë nei për mend, e <laughs> shkon mirë. Duan e njëri tjetrin, <laughs> bonin të mirë, edhe besonin ndër aty ja, që to spontanisht po më normal çto. Bravo. Mm. Merci që të kishim folë ship show. Faleminderit shumë për ti. Në ë do kesh shpinën tonë të folë ship show, sa herë kesh suksesin tua, e ke derën e hapur për ta ndarë me publikun tonë. Faleminderit shumë ka përse. Falendirë që Marta Norina, në gjithat mirat, vetëm suksesën të ardhmen, edhe i të shojmë në kinema edhe në shumë filma që vinë. Amin i shala. <laughs> uh, Albanër, vetëm pozitivitet, dashni, respekt në njëri tjetrit. Vetëm këto në qënë për para. Dere javën tjetër, pris një serialin e javës tjetër në puqekin nga, unë Artani dhe Marashin. Natër e mirë.